Bismillahirrahmanirrahim. Nemin Allah hut mishë rusit dhe mishë besit, të nërë besimtar misiman të rrethit puk. Kam të nërsin që njëftej se nesër datë 13 prill 2021 fillon muaj bekuë e Ramazanit. Muaj kuj cili vjen me begati, mirësi, fali dhe shpërblim për të gjithë aqirusit e ti. Ramazani është muaj Kuranit, i cili naftën në bëjën e ibadeteve dhe punëve të mira. Të nërë besimtar. Sot sfidat dhe problemet janë të shumëta, por me besim në Allahun, si edhe duke ndihmuar njëri tjetrin, do ja dalim çdo sfidë dhe problemi. Në fund, urojmë të gjithë besimtarët musliman, ku kënaqet që ndodhen në emigrim, për shëndet dhe lumturi. Allahu i ruaj të gjithëve dhe një herë agjërim të pranuar tek Allahu xhaleshanuhu.